Viktoria Gimrada i hedhe dhe një sy varri të sapo përfunduar të mikut të tij, Teodor Kekos, të cilin ofroi takdende për familjen Keko Falas. E vendosën në parcelën artiste midis emrave më të mëdhenj të artit dhe kulturës, varri përbashkë me Tahatin, regjizorin e njohur të dokumentareve Endri Keko, shquen nga të tjerët. Rada shpreson se ka arritur të simbolizojë paksa karakterin e mikut të tij rebel, original, krejt i veçantë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Dori besoj se meriton edhe më shumë se kaq. Dori përgjithsi ka qenë njëri tepër i komunikueshëm, edhe mund të them me plot bindjen që Dori nuk ka pas kur armiq. Ishte pikërisht një ndjenjë forte të jelirisë vetvete, që shoqëroi me rebelim nga çdo lloj pushteti, qeverie, partie. Njëriu që bën çdo sakrificë në mënyrë të arrijë lirinë, duke e ditur, duke e ditur që jeta do të shkurtohet, duke e ditur që vëllezërit do të jenë më të mëdha. Të gjithë e dëshironin ta kishin në tavolinë sepse kishte shumë humor. Në fakt Dori thellë brenda nuk ka qenë aq i gëzuar sa atë. Po ai kërkonte të ishte zogu i lirë. Në darkë ide po mendoja. Shumë të kam dashur, por së zgjidhja. Në Selanik anije të mbritën. Në port unë mbeta një farë gjallë. Pash mira njerëz, miliona ndoshta. Veç ty ama kërkuans të pash. Në Selanik avionat të mbritën. Në pistë unë mbeta kull komandimi. Pash mira njerës, miliona ndoshta, veç ty s'të gjeta në udhë kalimi. Kjo është historia e bohemit të fundit shqiptar, një vit më vonë. Publicist, print, bashkëshort, por mbi të gjitha shok, Teodor Keko se Dori vogël për shumë mbetet një personazh kompleks, por që thirrzoi lehtë kur bëi fjala për lirinë. Në shtëpi, në bar apo në sallat e parlamentit, Dori qëndroi besting ndaj vetvetes dhe idealeve që kishte për një shoqëri të civilizuar, e udhëhequr nga e vërteta. Tani situata është shumë tragjike dhe ne gjithë e dimë këtë, pavarësisht se ku po ndodh, po ndodh në Tiranë, po ndodh në Shkodër apo po ndodh në Jug apo në Shqipërinë Perëndimore apo Lindore. Nuk ka rëndësi për ne, edhe se i kujt është elektorati, domthonë përqetësimin e shpirtrave, që të gjithë janë shqiptarë, kështu që të gjithë ne deputetët duhet përpiqemi që ta qetësojmë këtë gjendje. Por unë mendoj se neve tani përpara se të hyjmë diskutimet pafundme, duhet të shtrojmë pyetjen përpara drejtuesve të partive tona, a u gjet zgjidhja politike për cilën janë mbledhur edhe po diskutojnë. Dyherë zgjedhur deputet Dori rebeloi ndaj partisë së tij, fillimisht Partisë Demokratike dhe më pas Partisë Aleanca Demokratike. Miku i tij dhe publicisti Fatos Baxhaku. Të thotë që gjithmonë thoshte mendimin e vet, gjithmonë shkruante atë që mendonte, nganjëherë punonte në një gazetë në cilën nuk mund të shkruante atë që mendonte dhe shkruante në një vend tjetër. Kjo sigurisht i krijonte shumë probleme, megjithatë i kryonte edhe shumë respekt nga ata që e lexonin. Mikesha e Kekos, Drita Lulo, nuk haron takimin e fundit që pati me mikun e tij përpara vdekjes. Në momentet caktuara, thoshte, sa keq më vjen, sa pak njerëz shikoj që flasin ashtu siç mendojnë, vazhdojnë akoma, flasin ndryshe nga që mendojnë. Nëse pjesa më e madhe e shoqërisë shqiptare mbas viteve 90 po belbëzonin mendimet e para të lira, për Dorin kjo liri duket se kishte lindur bashkë me të. Ish kryeministri Ilir Meta krijoi shoqëri të ngushtë me Dorin në fillim të viteve 90. Pikërisht 90 më parë u hoq imuniteti nga qeveria e Partisë Demokratike. Dori vogël si heretik që ishte, jo vetëm që bajti i qëndrim distancus ndaj një persekutimi politike e tjerë, por përkundërzi edhe që nga të kohë afruam dhe mjepte kurajo. Për një pjesë të shoqërisë, takimet me Dorin ishin doza përditshme një lirie që për ta ishte frenuar nga komplekset. Ndërsa të tjere kishin zili këtë liri, një zili që sa ishte pike fort për Dorin, a që bëjë dhe penges në jetën e ti profesionale. Një nga periudat e artat misison personale ka që në vera e vitit 97, ku nga qershori deri në shtator, si asnjëherë tjetër, kemi qenë së bashku për pushime. Isha koha kur
Dori normalisht priste që ti besoi një detyrë. Kaloi gjithë periudhën e verës dhe ne erdhëm në Tiranë. Dhe gjitha vendet pothuajse u zun. Dhe kështu mos gaboj kjo histori vazhdoi për një kohë të gjatë. Dhe gjatë gjithsej kohë i përpiqej që nëpërmjet shkrimeve, nëpërmjet botimeve të ndryshme të mante dhe familjen, sepse padyshim që ishte në një gjendje të vështirë, shumë të vështirë. Tori, ka për të skuqet shumë njerëz nga turpi që kishin vjedhur, që kishin mashtruar, që gënjenin, që ishin të paaftë të kishte vdekje. Pa aftën në profesionin e tyre, thoshe se cili duhet bëjë zanatin e vetë. Kishte shumë respekt për policet që ishin dafë, ose për berberin që qetë mirë, përndaj kishte kaq miq. Po pikërisht përndaj, kishte edhe shumë njerëz ziliqar, të cilët edhe pas vdekjes kanë anatemuar. Do iki, dhe kokën nuk do ta kthej. Të shikoj dajtin plak të trishtuar. Të shoh kafet mbushur me pleqë. Të shoh gazetat në rrugë shtruar. Pse ta kthej kokën? Këtu çdo cep një gjë të hidhur më kujton. Një fëmini iku për lesh. Sa për rinin, si erdhi shkoj. Do iki. Borgje më kujtë si kam. Të letë në trup e kam dërgjegjen. Dhe që mos këthe më kur pas. Do marrë me vete, vetëm vdekjen. Në ditët e Dorit, koha ecë në varsit të ti. Pjesë më të madhe të kse kohë, Dori kalon të me shëshyrin, e cile shkonte nga fshatari apo berberi, deri tek ministri e kryeministri. Në ditët e vona jashtë, gotat e shumë dhe të birës, mishta apo dhe të panjohurit, ishin shkak i shereve të shumë të familjare. Edheja Gjuliana Keko. Unë isha shumë familjare, shumë e lidhur mbas Dorit, mbas fëmijëve. Kurse Dori, duke qenë aq i lidhur me shoqërinë, humbiste shumë kohë me miq në jashtë rrethit ose brenda ose nëpër restorante. Puna është që unë e doja për vetë edhe. Duhet ta ndaja me tjerët dhe ky ka qenë problemi më. Them që ka qenë problemi më i madh. Bënte shumë komplimenta. Me femra dinte të cilej. Të gjitha femrave që takonte i puthte dorën ose i thoshte një fjalë të mirë. Nuk është se shumë xheloze, s'mund bëhesh për gjithë femrat e tjera. Puna është që mua më duket sikur mbaroheshin komplimenta dhe unë do ngelesha pa gjë. Gjithmonë këtë ndjesi kam pasur.